Pas ditën e 28 nëndorit 1944, qeveria e re komuniste organizoi një ballon hotel Dajti. Në ambientet e tij, qenë vendosur antarët e qeverisë. Enver Hoxha qëndronte në suite numër 5. Në mbrëmje, kreu I qeverisë u paraqit për herë të parë publikisht me të fejuar, quhej Nexhmije Hoxha. Ajo dhe Hoxha ishin njohur në fund të nëndorit 1941 në mbledhjen themeluese të rinisë komuniste. Nexhmije Hoxha kishte marrë një propozim për martesë nga Hoxha në bazën ilegale, ku ata jetonin të dy, në verën e vitit 1942.